Gja shtirë janë, edhe testat, edhe provimet janë shtira. Unë kam të shpia shumë me mësu, se zë du abiturën me bu, me këri, me bu. Nura sa shkon shkolla, e keni kreditën me kalu në shkollë? Jo, e kena me gjes, 6 ora 45, dere ora 13. Mas dite. Edhe kur të kthehesh prej shkollës, a ki shumësime me botë shpia? Kanër po, kanër s'na jepen. Shumë kur kena pëshim s'na jepen, qështu po na jepen, eze... Kur keni pëshim, po më ndonë të shtunën dhe djelen nuk ju japin detyra, a? Jo, do na jepen, po ma shumë s'kena. Në të një lanë të lirë me pas pëshim. Po. A ki motra e vlazën, Melisa? Po, kam dy vlazni. A janë e tha matë ndaj, se të janë matë vëpër? Po, matë vëzaj. Një është 14, a e të të 16 dhe pe banë... 17. Po, 16. A të ndimojnë ata në mësime ty? Kanër jo, ma shumë së më vynë. Dhe më thonë, Melisa është e zoja që sa me mësu vetë. Po. Po të Anika, sa ura shkon shkollë? 8, e kry shkollën në ora 5:25. Do më thonë të bjen gjithë ditën me qëndru në shkollë, apo? Po. E detyrat e shtëpisë, a i bën në shkollë, a i bën kur të kthehesh të shtëpia? Kur të kthena të shtëpia. A keni shumë mësime që ju japin? Jo, e kena veç dhe shkronja për të njovën, dhere në prantëm, edhe në prantëm e bojna. E të shtunën edhe djelen, Melisa jetën në Gjermani dhe po të regon që shumë pak ju japin detyra, ose në herë, jo në herë, po shpesh hes ju japin heq. Juve në Angli, a ju japin detyra për të shtunën edhe për djelen, a keni pushim krejt, në shumë pushim? Pushim, po mënësh, mi anis në të honën mi bo që të shkronja, ja veç pe të njovën, kështë. E shtunja dhe dilja është pushim. Po. Erza, ti në klasën e 7. Po. Edhe ti krej ditën një në shkollë, si kurse kjo, mësa ora është në shkollë? Unë shkoj në 8, kom shku në 8:40, edhe kom kry në 3:30. A janë mësimet e fështira? A ki fështirë me mësu? Do herë nuk po moj me bo vetë, do herë e kam shlirë.